Tani, duke qenë se Beqiri e përdorte mirë pistoletën, ju si pasardhësit i përdorni pistoletën, keni që pistoletë? Po, fatmirësisht, në Tiranë ndodhen diku te 3 poligone qitjesh. Po? Dhe, se s'dua të bëj reklam, s'po i përmendem. Jo, s'është reklam, vazhdo, vazhdo. Dhe jam frekuentues si rregullt i këtyre poligoneve. Po duket vetja ty çik si Beqiri? Po, mund të jemi më të avancuar. Ore, kam fjallë unë se mos a bërë në i gjënë parlament, ore. Ja, ja. Nëzëjesht në një ditë edhe nëzirë pistoletën. Ke pistolet me lejpë? Ja, nuk kam. Nuk e pistolet? Nuk kam. Ke dëshirë të mbash patlaken me vete? Duke parë temperamentin që kam, më mirë mos ta kemi.